Apo bëm penges çështja ligjore e hapur në gjykatë për Partinë Demokratike në të gjithë të aksion të saj politik. Do të ishte më e sigurt nëse do të kishte vendimin e gjykatës. Ju keni marrë një vendim të diskutueshëm gjykate, ka një apel po aq të diskutueshëm sa vendimi i parë. Ka një përbërë një problem kjo për ju? Kush po mban peng? Vulën? Dhe kush po mban peng? Logon? Kush po mban peng këtë vendim për t'i dhënë zgjidhje çështjes Partisë Demokratike dhe opozitës? Për t'i dhënë zgjidhje ligjore, po flasim. Sigurisht. Sepse zgjidhje demokratët i kanë dhënë zgjidhje ligjore. Edi Rama, për çfarë interesash? Për interesa të ti për të mbajtur në këmbë regjimin dhe për të përçarë Partinë Demokratike. Ne, pavarësisht kësaj, kemi bërë dhe vazhdojmë të bëjmë gjithçka që kjo dilemë të marrë fund, demokratët të bashkohen aty ku kanë vendin, demokratët këtu e kanë vendin, tek Partia Demokratike, tek Shtëpia e Lirisë. Partia Demokratike ka bërë gjithçka dhe po vazhdon të bëjë gjithçka për të bashkuar grupi parlamentar. Pse? Sepse e gjithë Partia Demokratike në të gjitha nivelet e tjera tashmë është e unifikuar. Por ka individ që bëjnë gjithçka për të mbajtur peng një pjesë të deputetëve, kjo është agjenda e tyre. Okej, po deputetët veprojnë me vullnetin e tyre të lirë dhe janë 28 deri tani të konfirmuar që janë me palën tjetër. Që do të thotë që janë shumica. Elona, ju sa deputet keni në anën tuaj? Elona, këto numrat mirë është t'i zmusojmë pak. Nuk bëhet fjalë për këto shifra të tilla, por nuk ka rëndësi shumë. Është një grup deputetësh të cilët nuk janë bashkuar vullnetit të zgjedhjeve tyre për të qenë në partinë e tyre, për të qenë në shtëpinë e tyre që është Partia Demokratike. Po, sepse ata nuk njohin mënyrën se si Zoti Berisha u zgjodh kryetar partie. Zoti Berisha u zgjodh në mënyrë më demokratike të mundshme. Ndjej dhimbje seriozisht kur shoh kolegët e mi që kanë dalë me votë nga vota e demokratëve dhe bëhen shndrohen marionetat e Edi Ramës. Është një grup i vogël që vazhdojnë agjendën e Lulzim Bashës. Dhe cila është agjenda e Lulzim Bashës sipas jush? Agjenda e Lulzim Bashës është ti shërbej Edi Ramës dhe kur Partisë Demokratike. Koha e ka vërtetuar këtë. Çfarë po ndodh? Ishin këtu të gjithë. Sot nuk vinë. Keni parë ju që të vinë në selinë e Partisë Demokratike? Enkeledi, Gazi apo Jorida? Jo. Në fakt, unë kam parë dhe që juve keni refuzuar tiftoni ata në çdo mbledhje që keni bërë, në fakt, tifusin në çdo grup pune. Në fakt, nuk e keni parë mirë. E kam parë shumë mirë. Sepse në të gjithë aksionin ton, kanë qenë pjesë e çdo grupi pune. Por, kur agenda e tyre përkon pik për pik me agendën e regjimit, pastaj me këta individ sigurisht që ne do të jemi të kujdesshëm. Pse? Sepse ne kemi një detyrë, ne përfaqësojmë votën e demokratëve. Agenda e këtyre tre personave që përpiqen të mbajnë peng një pjesë të grupit nuk ka lidhje me agendën e demokratëve. Nuk ka lidhje me agendën e Partisë Demokratike. Ka lidhje vetëm me një gjë. Fake opozit për duke bërë show në parlament, ndërkohë praktikisht po i shërbejnë dhe po mbajnë gjallë regjimin. Nuk ka demokrat. Zoti nuk ka po si e shpjegoni që nuk ka demokrat që nuk kupton kush është opozita e vërtet dhe kush është fake opozita. Tani jemi para zgjedhjeve lokale. Prap thirrja jonë është afrohuni, hajdeni të gjithë së bashku shpallni agjendën. Agjendën e pengut. Vazhdoni agjendën e demokratëve të bëmi bashkë të sfidojmë regjimin, të mundim regjimin. Kjo është ajo që është e pa negociueshme nga njëvën. Dera jonë, deras e Partisë Demokratike do tjetë vazhdimisht e hapur. Shpresojmë që të ketë reflektim. Po nëse ata i trokasin nesër derës, i Keli Dalibeja, i Gazmend Bardhi, i Rida Tabaku, ata që juve thoni se keni problem, çfarë ndodh? Gjithmonë ka vend për reflektim. Gjithmonë ka kohë për të kthyer në rrugën e atyre që të kanë votuar. Një akt i tillë është i mirëpritur. Por kryetari i grupit parlamentar, zoti Enkeli Dalibejaj, është treguar i gatshëm, ka thënë publikisht se është i gatshëm të pranojë që demokratët dalin me një kandidat për bashkët, me kandidat të demokratëve quhen ai.
Ju, jeni të gatshëm të bëni një hap konkret për të shkuar drejt saj me këtë palë që juve deri tani refuzoni të bashkëpunoni? Jo, këtë çështën e refuzimit me këtë palë që ju e quani fake opozit. Me këtë palë që refuzon të njoh partinë dhe të njoh vullnetin e demokratëve. Ata e kanë çuar në gjyq këtë çështje, kështu që duhet pritur vendimin gjykatës. Vetë çuar janë gjyq, do thotë pengmarrje dhe komentin e bëjnë më mirë se sa bashk se ç'e bëjmë ne, bëjnë qytetarë që e shohin. Vet faktin që kanë çuar gjykatë. Tani ku është çështja? Pra ka një rrugë për të shkuar drejt kandidatëve të përbashkët? Po ka një rrugë. Gjithmonë ka një rrugë. Dhe ne kemi thënë dhe vazhdojmë të themi. Rruga është një. Vota. Primaret janë ato të cilat i japin zgjidhje çdo dileme. Ju ftuat pretendentët që të marr pjesë në primare. Pra, si një mënyrë bashkimi. Por si mund të monitorojnë ata të gjithë procesin kur nuk kanë asnjë njeri në komisione? Ka dy rrugë në demokraci për të përfshirë në procese. Pazare dhe votë. Ne kemi zgjedhur një rrugë. Sali Berisha, Partia Demokratike, vjen vetëm një rrugë. Vota na bashkon dhe vota jep verdikt. Rrugë pazaresh nuk ka.